Ania e forcave vetëtare të Shteteve të Bashkuara Trento kam pritur në Durrës këtë javë për një vizitë të planifikuar në port. Në një njoftim të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, thuhet se vizita në portin e Durrësit nxjerr në pa fuqinë e partneritetit mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë në fushën e mbrojtjes, teksa dy vendet tona punojnë së bashku për një Europë të qëndrueshme, të sigurt dhe të bekat. Ambasada e Shteteve të Bashkuara thotë se detarët dhe marinarët civil në bordin e Trento presin me kënaqësi të njohin kulturën e Shqipërisë, pamjet historike dhe mikpritjen e ngrohtë të aleatit tonë në NATO. Mirë se vjen në Shqipëri. Ania e forcave detare të Shteteve të Bashkuara Trento mbrin në Durrës këtë javë për një vizitë të planifikuar në port. Vizita në portin e Durrësit nxjerr në pa fuqinë e partneritetit mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë në fushën e mbrojtjes. Teksa dy vendet tona punojnë së bashku për një Europë të qëndrueshme, të sigurt dhe të bekat. Detarët dhe marinarët civil në bordin e Trento presin me kënaqësi të përjetojnë kulturën e Shqipërisë, pamjet historike dhe mikpritjen e ngrohtë të aleatit tonë në NATO, shkruan ambasada në postimin e saj.